Jemi në stadiumin e qytetit këtu në Tetovë, ku sot në orën 14 duhet të zhvillohet ndeshja derbi ndërmjet ekipit të Renovës dhe ekipit të Shkupit. Kushtet atmosferike që janë në stadiumin e Tetovës, por edhe në stadiume tjera si në Shkup, Strumic, Shtip dhe Strug, kanë pamundësuar zhvillimin e javës 20 ditë në ligën e parë të futbollit të vendor. Ishte kjo arsyeja që komisari i garave pran FFM-s të sjell vendim për anulimin e 5 ndeshjeve të kësaj jave. Kështu ndeshjet e xhiros 22 si Renova Shkupi, Rabotnički Shkëndija, Struga Trimlum Makedonia Gjorçe Petrov, Akademia Pandev Boreci dhe Bregallnica Pelisteri të zhvillohen më 9 mars të mërkurën me fillim në orën 14. Ndeshja midis Tikveshit dhe Skopjes u zhvillua të shtunën dhe e njëjta përfundoi 3-0 për vendasit.